Do të ishte kundërproduktive nëse do të kishte presion politik mbi Komisionin e Përbashkët për çështje historike me Bullgarinë. Kështu vlerëson zëvendës kryeministri për integrim evropian Nikola Dimitrov. Në një intervistë javore në Radio Evropa e Lirë, ai tha se duhet të gjithë të jenë të kujdesshëm kur gjykojnë punën e komisionit, por njëkohësisht edhe antarët e komisionit duhet të jenë të vëmendshëm kur japin gjykime politike. Dimitrov tha se populli maqedonas gjua maqedone janë çështje të mbrëmshme, dhe se në marrëdhëniet dhe të drejta ndërkombëtare këto çështje nuk janë objekti njohjes ose mosnjohjes. Shtetet njihen, qeverit njihen, por kjo është shprehje së drejtës sovrane për vetëvendosje. Do të jetë pamundur nëse pa këtë respekt elementar, të cilin ne me shumë legitimitet e presim nga të gjithë qinjetan. Pa një respekt kaq elementar, është shumë e vështirë të punosh për krijimin e miqësisë. Nëse populli Maqedonas ndjehet i kërcënuar në këtë të drejtë themelore, nuk është një investim në miqësi, por hendeku do të rritet dhe ne do të qëndrojmë në llogore në një farë mënyrë. Dimitrov theksoi se procesi është në një fazë delikate dhe duhet një shans që t'ju jepet për të investuar në negociata diplomatike, bisedime dhe kontakte. Ne kemi një interes autentik në zhvillimin e këtij bashkëpunimi edhe pa marrëveshjen e miqësisë. Marrëveshja inkurajon atë. Unë mendoj se Bullgaria fqinje ka një interes të tillë. Ne kemi nevojë për të gjetur një mënyrë të tillë. Mund të ketë një atmosferë më produktive në komisionet për çështje historike, por që një atmosferë më produktive është gjithashtu e mundur nëse Bullgaria bëhet mbështetësi ynë siç ishte kur kemi pasur presidencën. Zëvendës kryeministri për çështje evropiane shtoi se kompromisi ka 2 anë, që në një farë mënyrë të bien dakord për të mos rënë dakord për gjithçka. Sipas tij, pala bullgare ka pozicionet e saj, ashtu edhe si pala maqedonase që ka pozicionet e saj. Ndërsa pjesa e dytë të kompromisit është ajo ku ka një interes të përbashkët, për të bërë gjithçka që mundem për të pasur një udhërrëfyes konkret me institucionet kompetente për të zbatuar marrëveshjen e miqësisë.